Nëse doni ju një këngë ose ju ja përcaktojmë ne, ta kthenin në popullore një këngë nga grupi i Kreshës dhe Lirikall. Po ashtu, Kresha Lirikall një këngë nga grupi i Getit dhe Onat. Nëse i keni ju gati, atër për këngët për i caktoj unë. Ata nisim ne? Jeni gati ju? Shumë bukur. Kënga është ai një. Po, kënga është ai një dhe do e këndojmë? Në mënyrë popullore. Popullore. Lapçe. Rethi e mi gjono. Paske qenë të vdekë për një këngë lave, më bojë më i këngë lave me urgjente dhe i gjake. Na loba e na. Paske më bojë më i këngë lave. Loba të stilë. Unë nuk e njështë të më. Po kështë i grupit, jem të përqës. E pe ison e efesimit, iso, jeni gati ju. O, Luana. Luana dhe Verdë. E ka vendos Geti. Kënga është, Olc. Këtë shoqet? Tiri këtë shoqet. Tiri këtë shoqet dhe i këndojmë popullore, Napoleon, Qiqek, Sidoni. Talava? Kalminu që pishojmë ja hiq, na të bojmë kongë, po bojmë hit, veç dupi o qenë, veç dupi o qenë, veç dupi o qenë, tiri këtë shoqet, shoqet, tiri këtë shoqet, shoqet, Shoqen, shoqen! Nuk quen! Haj kënën më të... Haj në një kënën për punore! Dita! Po e shkena mi usunë se ta shta. E kena atomiken me vete kena. Se kena halo? Tret, kurt, am janis? Po, cila këmë, ma thoni këmë. Luj Qiqek. Luj Qiqek, visi? Po, hajde të bënë. Ajo, Qiqek, unë arrejte këmë. Munesh me pik, edhe pik. Je pikas, po qo për mas, po qo për mas. Ma i modhin vend, edhe pik, so tush. Ti je pikas, unë po qo për mas. Po qo për mas, po qo për mas, po qo për mas. Bravo! Kena sozës. Ne. Kjo është kongë e bome, këta veqe për cjellën kongën. Shka lidhje? Si. Ideja është me bu di shka treqe. Me kryu ka filim. Edhe ashtu e bujna në aso problem. Jo, unë them që quet se në... Në rritë të mishin. Shona një kongë tjetër, të kallë të shushua. Hale një tjetër popullore të dash. Unesh me mike dhe pikë muje pikash. Po qo për mas, po qo për mas. Ishtë një të e para. Jemi gati për këmë të duaj të ty. Në mojito. Ova. Pase, të qdo me frit pasët. Ajo po të në base, veç për mi dritë të pasmet. Unë i rrimë për mase, e ojë gjuhë e rape. Ajo po të në base, veç me lejtë e ofër. Unë i rrimë për mase, lënë me lujnë si gjarpën. Shqyut mirin me të me ojshin, ta një villin dhona. Ky o stili jone, ju e veç e vidhi. Ky o stili jone, ju e veç pejini. E po qitoj kësa pa, Getin duke kënduar
Që kjo po, që kjo quat. Jo, kjo ke easy, kjo ke shumë easy. Po pset, barabart jemi, të dy. Jo, ja, s'jemi, a, s'ta s'jemi. Ta shi u shkaputën. Se i shkaputën, jo, valla, pse u shkaputën. Po ju se në të pirat një atë kongën lobe që e bonëm na, që shë avonëm, s'ko shonëta me të pirat. E kryoj, e kryoj, dytë e parën e kryoj. Edha jo, s'ke në gjithë specialty, a ishe bonë, me vishë a futët, jo, shumë e tretë.